dhe ndosë i dizatyrshtarët saj, pra është edhe, si themi, kështu arsyetimi ose argumentimi që kësaj radhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë tri kërkesa që në një farë forme janë kundër suverenitetit të Kosovës, kundër të ardhmes së Kosovës, pra thjesht sipas tyre, pra interpretohen që është tërheqje e Kosovës nga veriu, tërheqje e policisë, tërheqje e institucioneve. Dhe kthem prapa. A kanë të drejtë ata të mendojnë kështu? Absolutisht jo, ky është një manipulim. Kjo është një gënjeshtër shumë e madhe, sepse gjithçfarë ka kërkuar bashkësia ndërkombëtare është që të koordinohen me ta që të mos eskaloj situata, pra që ne të zgjedhim mënyra të tjera të shtrirjes së sovranitetit në atë hapësirë, në atë pjesë, në ato komuna, pra në, po kjo është, ky diskurs politik është duke dhënë nga kryeministri Kurti, dhe këtë e thot deri në këtë nivel për të ngritur gjithë këtë reagim të masës, dhe kjo ishte arsyeja pse Escobar tha nuk jemi kundër popullit të Kosovës, do të thot, ne ata kanë kërkuar që kjo të shkoj në koordinim me ta, u tha që të mbahen zgjedhjet në brenda teritorit, ajo logaricit, sikur teritori Kosovës, mirë po ne duhet të dim se çfarë veprime të marrin dhe të mos ngutemi, sepse është ditur në momentin që do të dërgohen këta kryetar, do të ketë reagimet këty në grupeve, ka format të tjera, po të largohet Vučići, sepse është në rrezik pozita e tij, në Serbi ka format të tjera cilat bashkësia ndërkombëtare i ka kalkuluar që të mos vijmë deri në këtë situatë ku të kemi gjithë bashkësinë ndërkombëtare kundër Kosovës, në këtë rast reagimit jo Kosovës, më falni, por kryeministrit, dhe nëse shohim ballinat e mediave ndërkombëtare se çfarë po raportojnë për këtë situatë. Gjithçka është kërkuar që secili veprim i yni të shkojë në koordinim me ta në mënyrë që të mos ketë keq interpretime se ne po heqim dorë nga ajo pjesë e Kosovës, apo se bashkësia ndërkombëtare po afrohet me Serbinë, që është një gënjeshtër shumë e madhe. Frika e bashkësisë ndërkombëtare është që Rusia do ta shfrytëzojë këtë situatë dhe ta afrohet ta furnizojë me armatim Serbinë, dhe për këtë ka kërkuar koordinim, sepse ne kemi një luftë në Ukrainë dhe dimë se dhe me shtetet e tjera përreth Ukrainës se çfarë po koordinohet me bashkësinë ndërkombëtare dhe se si po furnizohet edhe Polonia me armatim nga rreziku potencial se çfarë lufte apo çfarë strategjie dhe agjende ka Putini. Profunde zonja Gjara, si gazetare, analiste, opinioniste, pra për vite me radhë në Kosovë dhe tash në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ju ka shkuar mendja ndonjëherë pa që populli më mik i Shtetit Bashkuar të Amerikës, institucionet më mike të institucionet Shtetit Bashkuar të Amerikës, do të vinë një situatë e tillë që do të jepë ultimatum nga Shtetit Bashkuar të Amerikës? Prej që ka ardhë kryeministri Kurti në pushtet me veprimet e tij të vazhdueshme ka acaruar dhe ne kemi pas për herë të parë qysh nga themelimi i shtetit të Kosovës, zyrtar të lartë të cilët nuk janë pranuar në takime kur kanë ardhur me javë të tëra në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që nuk është tash hera e parë, mirë po kemi pas sinjale që me këtë kryeministër nuk do të kemi relacione se çfarë duhet të ketë Kosova me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që nuk është befasi me një kryeministër të tillë në kryet Kosovës që të kemi ultimatume të tilla, sepse një herë pat probleme Grenellin, sa ishte Trump në pozitë dhe vetë kërkoj që të votohet Biden dhe tash ka probleme administratën Biden. Dhe më thënë, Kurti nuk ka problem me demokrat apo republikan në shtëpinë e bardhë, mirë po ai ka problem me Amerikanë dhe këtë është duke na dëshmuar vazhdimisht qysh nga ardhja e tij në pushtet. Zonja Gjarre, falenderojmë shumë për këtë intervistë që kanë dhënë sonte për edicionin special. Gjithë mirë. Natën e mirë.